Lil Don, një reper I ri në skenën muzikore, por që brenda një kohe të shkurtër arriti ta bëjë për vete një numër të madh të publikut. Për punën e deritanishme, si dhe planet për të ardhmen, na tregon ai në storin e përgatitur. I njohur për publikun si një talent I ri, Edon Kastrati I njohur me novkën Lil Don, është reperi nga Gjilani I cili nga mosha 10 vjeçare kishte krijuar rimat e para në të cilat talenti I tij u vë në dukje. Më pas për të punuar në heshtje deri në debutimin e tij me freestyle në një emision vendor. Rrugtimi jam ka nis pi fëminis kur më koni vogël shumë ku ndosh muzikën e ku pas si pasion atë. Edhe përpara u kon një studio në 2009, u kon një studio në Gjilanat, ku jetoj, All In Records e ka emrin studio, e ka pas e mon nuk është, e ka pas DJ Nasi në senja e ftasht, është DJ I rinor në Rinora 4, aju më ka shti, do me thonë për me, më ka pas që jam tamam për muzika, din, edhe më ka shti aju spari herë edhe, ja ku më vazhdu se ku më nëllë kur, deri tash. A I erdhi fuqishëm në tregun muzikor, por si u prit nga kolegët e çfar raporti ka me ta? Kur ja ku më nisë, ju më prit shumë mirë, tana I ku më shku që me thonë kështu gradualisht, adin ka dalë, ka dalë, po I ku më bo dhe pauza, adin pak, edhe për shkak pandemisë, kështu që nga ka dëmtu, kuptohet, kejta sferat ka prekë. Edhe për që ato u kumë fakti që u duke me bo pak pauza adën, po nuk jëmë nalë kështë të punu, këmë punu non stop. Po për gjithësim kam pritë shumë mirë edhe jëmë shumë I lumëtur, edhe po vazhdoj me konë qdo dhe dhe ma I lumëtur. Ta është e shohë. Me Noizin, që ki raportet? S'kam heq asë një raport me ta. Jënë të vetë me të artista dhe me thonë që s'kam kështu kërgja me ta, po se di jene nëse ka në ata di shka me mu, se unë me ta s'kam të sen. Jo me ata, po me asë një. Pavarësisht suksesit e fuqis që hyri në treg, a I vazhdon me pune për kushtim në ndërtimin e karierës që ishte primare për të. A I po vazhdon të punoj në projektet që priten të publikohen shumë shpejt. Kjo verë ka me kunë shumë në zetë. Po të kalëzoj kështo 100% sigur të kam u punë shumë në nëzitë se njerët kanë menu që pa uza dhe në kam pushu vë kuku. Se ke vo që thojnë pleç, pi këtën e që s'folin dush më rujtë se këta që folin. Edhe pse gëzon sukses nga prurjet që ka lansuar, cilin nga projektet e tje ka për zemër e cilin e bëri me dashuri që vlen të veqohet. Që ku me lansu, qëta është është një, e ka titullin Mon Ami, Ajo është diçka e rrallë shumë, kam u prit besoj shumë mirë për të gjuzve, e që ato përmenoj që e kom kështu për zemra, që e kom lansu projekte që e kom ma për zemrë është mama, dhe nëse ja kom kushtu nonës, edhe normal që është ma I miri për mu. Duke planifikuar të sjell shumë projekte gjigante, a do t'i bashkoj forcat me ndonjë artist tjetër Lil Doni? Edhe një bashkëpunim e kom shumë të fort. Me? Me Elin Elin, hera parë që ve bëjë ekskluzive. Do me thonë, me Elin Elin ka më punë, ka dalë konga shumë e mirë, e ka borë dhe zoni, bitin e ka borë plumbi. Halo nuk u finalizu, kejt, është në proces, adhe në pogë, proces përfundimit, kësë me të kam u përfundu shpejt, besoj. Po kuptohë dhe si kejtë që shënë dhe e po Don Gjoni është shumë I fortë, shumë djali mirë, edhe e kom shumë për zemër, e kom shumë shokë, jarantë mirë, e kom, po mërë dhe me bashkëpunu, pëse jo, I vjetë koha në erë, besoj. Doni është të jetë unik në mënyrën e ti të paraqitjes, por si konsideron ai kolegët e ti? Po rival, I shok kejt, adin se jon kejt talentume, jon shumë të fort, po jo rival kështu për keq, po që me thonë konkurent, adin. Jon kejt që jon të punu shumë, e ka shumë artistat mi që jon edhe tu ardhë dhe jon konë, adin, e të normal që është pak e pështirë, se tash ka I fry me rejtë, që me thonë,
po ki të li farë artiste që të habit, adem, kur të ngojsh për herë parë të habit, tani janë të ushtu u zdo ditë ma shumë të artëri, e ka kualitet shumë, ka producenta shumë të mirë, ka studio shumë të mirë, emisione shumë të mira, janë të shku të urrit, zdo ditë ma shumë, janë të civilizu njerëz, ka shumë kualitet. Për vajzat që duan të din edhe për privatësinë e tij, Lil Don për No Fill tregon statusin aktual të dashurisë. Single, ton jetën. Ton jetën jo, po, këmë ditë, kur ti vje koha. Por duke u fokusuar vetëm në punë e rrugtimin e tij, Gjilanasi premton shumë e tregon për nesër se shpejti do të sjellë diçka mjaft madhore. Ka me pas kismet, bashkurime, po hala kur zra kështo konkrete, që me thona, mo ka me pas kështo. Ka me pas bashkurime shumë të mirë atë mlaja, e sene ta është veç pritet më realizu. Qështë ta është me erët, vera është e nëzhetë normal, po si vjetë ka me kunë shumë e nëzhetë për me. Kismet, veç letë presin, edhe miru pafshim, na për koncerte, kismet. Me së në ofëllët, për më shumë video si kjo, juftoj të bëni subscribe në kanalin zyrtar të ATV-s në YouTube.